ndaj që ju ndihmon të largoni ftohjen. Ftohjet e sinës mund të jenë vërtet të rrezikshme dhe shumë njerëz kërkojnë një ilaç të menjëhershëm. Për fat të keq, shkenca nuk ka zbuluar një të tillë dhe ju me siguri se dëshironi të shmangni të gjitha ilaçet që përposh që janë efektive kanë dhe shumë efekte anësore. Prandaj po ju sjellim një recetë natyrale që do t'ju ndihmojë të tejkaloni ftohjet shumë më shpejt. Çfarë është edhe më mirë, të gjithë përbërësit e kësaj recete janë natyral. Ky ilaç natyral do t'ju forcojë sistemin tuaj imunitar. Trajton lodhjen, kollën kronike dhe ftohjet. Por kjo nuk është e gjitha. Me këtë pije ju mund të trajtoni dhe infeksionet e ndryshme në saj të vetive, antivirale, antibakteriale dhe antiinflamatore. Kanella konsiderohet të jetë një nga erëzat më të shëndetshme. Kur kombinohet me mjaltin, këta dy përbërës krijojnë një bombë të fuqishme që do t'ju ndihmojë të luftoni ftohjet pa shumë telashe. Përbërësit: një lugë gjelle mjalt, 2 lugë gjelle pluhur kanelle, 100 ml ujë të vakët. Përgatitja dhe konsumimi. Përzjeni të gjithë përbërësit në një gotë qelqi, derisa të krijoni një masë homogjene. Për më shumë efekt, konsumojni këtë pije 2 herë në ditë. Këtë trajtim natyral përdoreni për 3 ditë me radhë, kur edhe duhet të shihni se keni përmirësime në shëndet dhe ju duhet të ndiheni më mirë.